e unë ju du si Kosova veç tash një dorë, kur shumë atjetë si dojnë në lenë e rëhatë, hajmë bukë në të rezi tonë në lenë e rëhatë. Unë eroj me shpirt që me liberalizimin e vizave, të eci negociatë shama shpejt, bëha një pjesë bëhes, Kosova njithet pavarësia saj, Kosova shtetë, zotje bëhovë, se po më duket vete si politika në shtetë. Teksa para kaluan në tapetin e kushkas të aktorve kryesuan nga producenti Ledion Lisho mbajtën konferencë për shtë. Zhurmë, rëmuje të lovi, najse filloj disi edhe këj bash bisedim, ku qysh në hyri u vëret një lodhje Luisit, i cili duke së përtonde të fliste gjatë e të bënte fotografi. Ate nga cmuan pak në lidhje me pagesin që ka kërkuar për rolin e besit. Gjithë shka bëhet me kontrat. Ne kemi jashtë para që një kontrat, ku janë gjitha detajet, ku janë koha, kozgjatja, ku janë prodhimi, shqitja, transmitimi njëra tjetra, pra janë gjitha, dhe përderisa duhet me bullnet lirë dhe t'lot, që që në shumë se shumë njerën të mërzitën, është tjeshtë e shlol nga huka nga puna s'ka të njërë. Në Zoom vazhdoj të pyes Luizën dhe për raportin e shumë përfolur me sti dhe Oltës. Ajo që ra në sy ishte se Sara duke i më e mërzitur, ndoshta ka ndikuar pak edhe kriza që tu e cajo dhe letri po e përjetojnë. Nuk i mungoj dëshuria fansave, por në bështetja morale e reperit Vula. Shikoni pak pami ekskluzive nga premjera e filmit në kuadër të dashurisë e cila mbajt mbrëm. Për funde ndalim edhe njëherë Luizën, Allahile apo bëhësh papa apo jo. Cila deklarat? Deklarata për nepse në ushqim. O, kam nepse lunë që jam duvdek me hangër. Dhe me thonë qaq. Kjeni baba, dhe me thonë së bëhësh prej. U dyon ma. Për ndryshe në këtë film luajnë edhe Olta Daku, Ndriqim Gjepa, Dea Michel, Eni Sheho, Besmir Bistraku, Salsano Rape e disa të tjerë.